Të ndëruar qytetarë, refuzimi i amendamenteve të propozuar nga këshiltarët e parti se liris në këshilin bashkjak të tiranës, të regon qarë mungesën e vullnetit për të këthyër vë mëndjen të këshiltarët. Amendamentet e propozuar nga parti e liris këshë në bënim e ulljen e barës fiskale për qytetarët dhe bizneset në tiranë. Përmisimin e administrimit të taksa dhe talifa vendore nga bashkia, propozimet tona kishin të bënin me ulljen e shpenzimeve të panevojshme, shpordorimin e luksit administrativ dhe aferat e mbla korruptive. Propozimet tona rrisnin bështetjen për zhvillimin ekonomik dhe politikave sociale dhe fokusonin vëmëndjen e bashkist të kë biznesi i vogël dhe i mesëm, bështetjen për rinin dhe fuqizimin e bujësis dhe agroturizmit. Partia e Liris në këshidhin bashkja të tiranos propozoj, ulljen me 50% të nivelit të taksës tabelës për efekt reklamimi në form elektronike. Ulljen e nivelit të taksës të ndikimit në infrastruktur nga 8% në 4% të vlerës e investimit. Për gjusmimin i tarifave për biznesin, reduktimi i tarifës për marjen e një leje punimi nga 1% të investimit për lendërtimi në 0.5% të investimit reduktimin e tarifës për zënjen e hapësirave publike nga 200 në 1500 metër katror që është aktualisht në 100 dhe në 750 lek për metër katror. Uljen me 50% të tarifës së parkimit publik. Uljen e qmimit aktual të ujt për abonentët familjar nga 65 lek për metër kup në 23 lek për metër kup refuzimi i këtyre amendamenteve të regon që vizioni bashkisë të tiranës nuk është qytetari, por inqenëratori i tiranës që nuk eksiston. Qytetarët e tiranës në vitin 2024 do të përbalë dhe me një politikë fiskale që është vetëm në shërbim të erion velijajt dretorve të ti që nuk thejet në shërbim të qytetarve dhe zhvillimit ekonomik të tiranës. Afera korruptive e inqenëratorit do të vazhdoj të zërë zërin kërësor në bugjetin Erion Veliaj, dhe pse është në sekuestro nga spak. Qytetarët janë qartë që nuk ka incenerator, me gjitha të, Erion Veliaj ka parashikuar 16.7 milion euro për inceneratorin që nuk egziston. Afera korruptive denoncuar nga partia e liris, për ndërtimin paleje në djanë e tiranës, një ndërtim pa leje në territorin e Bashkisë së Tiranës, që ka zënë 15 hektar tokë që përdoret për interesat personal të rion Veliajt. Spak duhet të marrë të pandeur kuretarin e Bashkisë së Tiranës Erion Veliajt, i cili ka firmosur në kundërshtim me ligjin, duke hapur rrugë koncesionit inçenatorit dhe vazhdon dhe thellon abuzimin e tij me 15 hektar ndërtim pale në territorin e bashkisë së Tiranës. Hetimi sa më i shpejt dhe i thelluar i spak i shërben interesi i qytetarëve të Tiranës, të cilët vijnë çdo ditë, por ende nuk kanë marr drejtësi.